Scopu, mă, că tot scopu! Scopu, mă! O ca bërë scopu! Alo shmeresh me shtet nuk bëhot, o, du! Valaj, pa! Scopu, scopu, pa! Po ku e di, valaj, hajde, hajde vet, ma mirë këshire, hajt, cët, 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 cët! Du me t'i ndonë, një tre këshila t'i mbash ment. O, Bob, hajt se i di këto sene, po le si kam 100.000 pun pa krypoj, zotë, unë e shkova. Eu, Sali, zotë i ta pagut i shala, shumë falderit. Këtë pun, vesh unë e ti edhe zotë i di. Oh, na paske marmë qaf, paske me na vra krejtve. Pa e di shka e të forë, Gjabir! Ma mirë, me që me juve jarani, se ma të kushit e mi këtë apnoma. Kësire, mëre, kësire, kësire. Ajni të bajgare me mu, vallohi të bajgare. Vej, nuk ka hajgare, Sali, kjo pun. Poshtër! I poshtër! Na paske marrë në qafë, of, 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 zima zi këtë ditët e mi, oh, mëre zë. Mshene! Mshene, si di unë e shabaj! Mësë mbesosh mu në zabelje të ka vërus. Merja sështë në shko këshirë. A di qëfar dinimi kje? Varje, ka në varje. Po shumë e jasë ti mos forë se edhe murt vala kanë vesh. Jepi!